Ne nuk kemi shkuar me iluzione të mëdha se nga Rambouilleta do t'ja kthejmë pavarësinë Kosovës. Pavarësia e Kosovës varet nga lufta jonë, vendosmëria jonë për të luftuar për liri, për pavarësi dhe për demokraci. Shpresojmë që në të ardhmen me një organizim dhe një bashkim të forcave ushtarake dhe politike të Kosovës, popli i Kosovës të realizojë natën e tij, lirinë dhe pavarësinë. Ju faleminderit. Thank you.